Kandidatja e Partisë Socialiste për Vlorën, Brunilda Mersini, e nisi ditën me një vizitë në një nga fabrikat e prodhimit të këpucëve në qytet, ku u takua me gra dhe vajza që punojnë në këtë sektor të rëndësishëm për ekonominë lokale. Gjatë takimit, Mersini vlerësoi kontributin e tyre në zhvillimin e industrisë prodhuese e diskutoi mbi mundësitë për lehtësira dhe mbështetje më të madhe për gratë, nënat dhe kryefamiljarët. Ajo theksoi rëndësinë e politikave që synojnë përmirësimin e kushteve të punës, si dhe rritjen e mirëqenies për punonjësit e këtij sektori. Industria prodhuese është një shtyllë e ekonomisë së Vlorës dhe gratë janë forca kryesore që e mbajnë atë gjallë. Angazhimi ynë është për më shumë mbështetje, lehtësira dhe mirëqenie për ta, u shpreh Mersini gjatë vizitës. Ky takim është pjesë e turit të saj elektoral, ku kandidatja socialiste po zhvillon biseda të drejtë për drejta me qytetarët dhe punonjësit për të adresuar sfidat dhe mundësitë për zhvillimin në Vlorë.